Pas dy tentativash për të marrë në pyetje, Ylli Ibrahimi është arritur të flasë para hetuesve të policisë. Burimin nga policia bëjnë me dije sa i ka treguar mbi itinerarin e lëvizjes ditën e ngjarjes. Përsa i përket pyetjes mbi persona që ai ka dyshime si organizator apo pjesëmarrës në atentat, mësosi është përhapur i rezervuar duke deklaruar se nuk ka konflikte me njëri. Qeprijarës në krye të drejtorit të ri të policisë kriminale Neritan Albati janë angazhuar një numër i lartë efektivësh për zbardhjen e ngjarjes. Deri më tani, policia ka në dorë dy automjete për ekspertizë, Audin që u gjet i djegur në afërsi të krujës, si dhe automjetin e blinduar të Ylli Ibrahimit. Po ashtu për ekspertizë janë dërguar dy armë zjarri që dyshon të jenë të autorëve, ndërsa po punohet me një grup të posaçëm për sekuestrimin dhe qartësimin e pamjeve filmike, e cila shikohet si e vetmja aprov për uniformat blu. Klisman Preqi dhe Ylli Ibrahimi, mbrëmi 22 kurrikut, sapo kishin dalë nga kafja dhe ishin nisur në drejtim të banesës ku persona që dyshon të jenë katër kanë qelluar me bëshëri, duke lënë të vdekur të riun Preqi. Vetëm në pak ditë në atë zonë humbën jetën dhe tre të rinj, si pasojë e një atentati, por ende drejtoria vendore e policisë së Lezhës nuk ka arritur dokumentimin e tyre me prova ligjore.